Ditët e fundit, Drejtoria Vendore e Policisë Durrës ka bërë me dije për disa raste vjedhjesh dhe tentativa vjedhjesh, gjë e cila tregon trendin në rritje të rasteve me afrimin e sezonit turistik veror në Durrës. Specialistët për hetimin e krimeve në Komisariatin e Policisë Kavaj, pas kallëzimit nga një shtetas se kishte tentuar t'i vjedhë në automjet në fshatin Luz i Vogël, një sasi sendesh kanë organizuar me njëherë punën për identifikimin dhe kapjen e autorit. Nga hetime dyshohet se mbrëmjen e djeshme, shetasi me inicialet GG ka tentuar të vjedhë sende personale nga një automjet i parkuar pranë një karburanti. Si rezultat i veprimeve të shpejta, shërbimet e policisë kanë kapur në flagrancë këtë shtetas, duke drejtuar pa leje drejtimi automjetin në pronësi të një personi tjetër, i cili dyshohet të jetë bashkëpunëtor i 36 vjeçarit për këtë vjedhje. Në vijim të veprimeve procedurale u arrestua 36 vjeçari banues në Kosovë dhe u shpall në kërkim shtetasi tjetër. Materialet i kaluan prokurorisë së Durrësit për veprime të mëtejshme për veprat penale, vjedhje e mbetur në tentativë dhe drejtimi i automjetit në mënyrë të parregullt.